Sisht kombëtarja e Kosovës nuk arriti që të kualifikohet dhe të shkojë në botëror, falni për emocione. Sa fue ma jo? E po ta, e dita që kam me pas vështirë, po që ka me qenë kaq vështirë, nuk e prita realisht, sepse ka qenë një ëndër e gjithë shqiptarëve kudo që janë. Fusha hesht, syt me lot, kupa e botës na thiri dot. Zemra dhem, shpirti qan, humbe ëndra u ndal. Pikëllimi ra kudo, në çdo sy e në çdo zgjo. Djemt në bar qajnë si fëmi, dhanë gjithçka për këtë shtëpi. O Kosovë, mos u dorëzo, djemt e tu asnjëherë s'i lësho. Luajtën me shpirt, luajtën me gjak, dhanë çdo forcë, por s'patëm fat. Kryet lart, jeni herojnë, Dardania ju dashuron. Çdo pik djerse një oqean, si luftëtar deri matan. S'betej forca për një hap, e megjithatë u ngritën prap. Pikëllimi ra kudo, në çdo sy e në çdo zgjo. Por ky lot u bëft flori, brez pas brezi në histori. O Kosovë, mos u dorëzo, djemt e tu asnjëherë s'i lësho. Luajtën me shpirt, luajtën me gjak, dhanë çdo forcë, por s'patëm fat. Kryet lart, jeni herojnë, Dardania ju dashuron. Oh, dhimbja sot nesër bëhet drit, kjo fanel ndrin si shkëndi. S'ka humbje kur luan me zemër, për këtë tokë, për këtë emër. S'patëm fat, por jemi gjallë, jemi krenar, o djem e mall. Fshijini lotët, mbetet lavdia, ju kam mbështetje, ju ka Kosova për gjithmonë krenar.